Mbrëmja së mërkurës ka sjellë si zakonisht në ekranin e RTS Shkodra emisionin Studio Sport me një panel të përzgjedhur, trajneri i futbollit për femra Nikolin Leka, gazetari sportiv Endri Çinari, tifozi Eduard Xhoka si dhe drejtori sportiv i klubit të futbollit Vllaznia Tefik Osmani janë dalur tek fitoria në transfert me Skënderbeu në kampionat. Shortin e Kupës së Shqipërisë dhe prekndeshjen e javës së 28 të superiores Kuksi Vllaznia. Besimi i presidentit dhe entuziazmi i president Xhaferit më bëri që të pranoja menjëherë sepse pas largimit nga Tirana kisha menduar që me pak ta deri në janar të qetësohesha. Pas lidhjes direkte me Osmanin për tre të ftuarit në studio, ndeshja së dielës në Kukës pritet të jetë shumë e vështirë, madje sipas tyre edhe barazimi është i kënaqshëm. Unë besoj që me formën e mirë që ato kalu Vllaznia jena për fitojmë, por është një ndeshje shumë e vështirë. Duhet një fitore pas së përmendimit tim, 0-2 për Vllaznin. Kuksi marrë çfarë kuptoi nga futbolli, çfarë marr vesh, e ka marr rrugën për kategorinë e parë. Kuksi është shumë i rrezikshëm. Jo se mujti Partizanin, edhe se mujti Partizanin, edhe se mujti Laçin, por ama ajo është an fund e skaça humo. Por inshallah un jam shumë i kënaqur me mujtin e marrë i barazim. Pjesë e këtij emisioni ishin edhe komentet për fitoret e Vllaznisë në futboll për femra, futsal, basketboll për femra, karate, futboll kategoria 2 dhe 3 si dhe futbolli moshave.